Njëri ka humbur jetën si pasojë e një aksidenti tragjik në zonën e kopshtit zoologjik në Tiranë. Si pas uniformave blu, Arjan Shahaj, studenti Akademisë së Sigurisë, ka qenë duke u dëtuar me mjetin e tij kur është përplasur me një tjetër makinë, e si pasojë e përplasjes së fortë ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Ndërkaq, shoferi i mjetit tjetër është dërguar i plagosur në spital, por mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Dyshohet se studenti Akademisë së Sigurisë ka humbur kontrollin për shkak të shpejtësisë, por edhe lagështisë në rrugë. Ai është përplasur fillimisht me pjesën metalike në të djathtë të rrugës, sapo nis ngjitja e mbikalimit dhe pastaj ka përfunduar deri tek trafikndarësja. Ndërkohë më herët gjatë kësaj të mërkure, si pasojë e motit të keq, janë shënuar edhe dy aksidente të tjera, por fatmirësisht ka pasur vetëm dëme materiale. Në rrugën Fier Levan, dy automjete me targa të Kosovës janë përplasur me njëri tjetrin, ndërsa në aksin rrugor Elbasan-Peqin, dy mjete janë përfshirë në një aksident, duke bërë që një nga makina të përplaset me ndarsen metalike të rrugës.